Fatmir Avdilari, i njohur ndryshe si Xubi i Yzberishtit, ka humbur jetën në një aksident me motor mes ditën e së martës në bulevardin Migjeni, në zonën e Yzberishtit në Tiranë. Një manovër e gabuar e shoferes e një automjeti tip Toyota Yaris i ka kushtuar jetën 45-vjeçarit. Mësohet se Ankela Muleti, e cila po drejtonte makinën e saj në korsin e mesit, bëri manovër të gabuar dhe u kthye majtas duke i prerë rrugën motorit Suzuki, me të cilin udhëtonte Avdilari. Më pas, motori u përplas me një mjet tip Benz të parkuar, ndërsa trupi i 45-vjeçarit përfundoi mbi xhamin e parë të një makine Opel. Fatmir Avdilari humbi jetën pasi nuk arriti që t'i mbijetonte plagëve të marra. Ndërsa 39-vjeçari Ankela Muleti, e cila ndodhet e shtruar në gjendje të rëndë shëndetësore në spital, u arrestua nga uniformat blu. Fatmir Avdilari konsiderohej si një ndër të fortët e Yzberishtit, por edhe të Selitës. Ai së bashku me vëllain e tij Ilir Avdilarin, si edhe disa persona të tjerë, kanë qenë të njohur si antar të bandës së Yzberishtit në vitet 97-98, të akuzuar për shumë vepra penale, mes të tjerash edhe vrasje. Xubi kishte vetëm një vit që kishte dalë nga burgu pasi shleu dënimin prej 12 vitesh për vrasje, kur u arrestua sërish në vitin 2009 nga policia e Tiranës. Një vit pasi doli nga burgu, Fatmir Avdilari u arrestua për vrasjen e Ardian Tahirit, ngjarje ndodhur më 11 prill të vitit 2009, që sipas policisë ishte kryer për hakmarrje. Në atë periudhë, uniformat blu deklaruan zyrtarisht se 45-vjeçari ka pasur dyshime se Ardian Tahiri i kishte vrarë të vëllan, fiqëri Avdilarin në Athinë. Po ashtu, Xubi ishte dënuar për vrasjen e biznesmenit italian Stefano Rossi në vitin 1998. Krimi ndodhi vetëm 100 metra larg fabrikës së biznesmenit italian, ndërkohë që Rossi kishte tërhequr nga banka 30 milion lireta. Ndërsa në shtator të vitit 2019, një ngjarje që u raportua si një plagosi e lehtë në dorë në zonën e Yzberishtit, rezultoi të ishte një tentativë vrasjeje. Ngjarja dyshohet se ishte një përplasje mes dy grupeve të ndryshme, në njërin prej të cilëve mendohet se bënin pjesë antar të familjes Avdilari. Plagosi e 24-vjeçari Dorian Vangjeli nxori në skenë sërish emrin e Fatmir Avdilarit, i cili u shpall në kërkim pasi në shtëpi u sekuestruan dy thika, ndërsa në pranga përfundoi kushëriri i tij, Ilias Avdilari.